E qartë. Brenda këtij epizodi patëm dy ide që kanë bërë me aplikacion, edhe kjo po du ndoshta prap me përmend për Dionin nëse zgaboj emrin. Që kishte ndoshta njëjtin sistem normalisht me shëndetësi, por që nuk arriti, nuk pam asgjë. Të paktën këtu po shohim, pam gjithçka. Edhe unë besoj që Buna do t'ja dalë, vizioni është i qartë, erdhe me një prezantim, na tregoi shumë mirë ditë me tregu edhe strategjinë e marketingut, shitjes së produktit online, kështu që e shoh finaliste të vërtet. Nisoj e shoh finaliste vërtet. Edhe që më thek, apo kalon andej, ke pikrisht shpjegimi shumë i qartë i të dyve, që po e shohim, edhe në cilën do pyetje nuk pa dilema. Po më duken edhe herën e kaluame, po edhe kësaj here, më duk Buna shumë e përgatitur edhe me edhe pasioni i saj për këtë krejt këtë ide, kështu që nuk e di, e kam në besim edhe në ndjenjë të mirë. Unë besoj që një pjesë të punës tove që e kanë bën, më thonë, për dallim prej ndoshta kandidatët parë, cilët e kishin vetëm idenë ty, domethënë pa punuar diçka. Do besoj që ndoshta janë mes rrugës, thotë që një mbështetje e jon apo dikujt tjetër mund të t'i dërgoj në finalizim të projektit të tyre. Besoj që Buna dhe Ajri janë tamam shembulli i atyre aplikuesve për çmimin e madh Golden Idea që kishim dashur me i pa vazhdimisht. S'po duhet më dhonë ndoshta fjalë të mëdha që në farë mënyrë me u duk sikur po prejudikojmë kush do të jetë fituesi i këtij edicioni, po megjithatë këta ishin të përgatitur, e kishin konceptu idenë të gjitha detajet e mundshme edhe ta shohim. Mirë është. Pik. Kjo ishte edhe gjysma finalja e këtyre startupeve. Kishim 4 kandidatë, prej tyre i dërguam në finale, sigurisht që i pret një punë e gjatë dhe do të përballen edhe me sfida, edhe po që se e fitojnë, do të ketë gjithmonë gjatë rrugës së tyre sfida, mirë po unë besoj që shumica janë të rinë në moshë dhe do t'ja dalin, kështu që ne do të shihemi në finale dhe sigurisht që do të jemi... Do t'a kemi ma fështirë. Ma fështirë do t'a kemi. Shihemi në finale. Shihemi.